Me afton rezultati I revokimit të leje minerare për 160 subjekte që nuk përmbushnin detyrimet kontraktuale ndaj shtetit si një provë e vendosmërisë por dhe vështirësisë së këtij procesi. Dhe vendosja e koncesionarit kryesor mbulqisë në pozitën detyruese të zbatimit marrëveshjes koncesionit për të nxitur realizimin e investimeve të fazës dytë parashikuar në marrëveshje, fal këmbgulljes dhe vendosmërisë së Ministrisë së Energjisë dhe Industrisë, ka sjell praktikisht hapjen e një procesi që do të aktivizojë 1.5 milion ton rezerva kromi dhe çka është mjaft kutimplot do të zgjas jetën e minerës për 20 vjet. Çka voton sot parlamenti është një garanci për të mbyllur një kapitull jashtëzakonisht dramatik me shumë sekuenca tragjike brenda tij dhe për të hapur një kapitull të ri të vështirë, po pa asnjë votë ndryshim të domosdoshëm dhe dobishëm.